Përshëndetje të dashur të mi. Përshëndetje Besa. Okej, sot për njësi vlogun që të në karapet, si kur vlogun e kalum. Unë jëmë Lena, për juve që se dini. Për juve që e dini, ju përshëndes shumë. Edhe ky vlog jam i radhës. Ky vlog ka të bëj me Sallonin. Kjo është gjufe dhe është ku me bleni kofe. Se kena me ly sot Sallonin. Hajë gjufe, përshëndati. Hajë. Edhe ky është bosi oje, qiku ujtë. Qiku ujtë. He's a boss. Edhe sot kena me dy salonin një pjesë, edhe kena me fshi, dhe me thonë kena me kom bashkë gjatë procedurës punës. Dere në orë të vorë. Okej, shemi pas pas. Shkojnë dojnë. Majte këtë. Që dhe mi qesha këtë kesh qëtash me që qenin të banesa se nuk rike fërtë mirë edhe nuk rike mirë edhe mu dash me që se shumë plonë atëve dhe bëjke pak qërë me lanë në kërë nuk bëjkes së është mirë me lanë qenin shumë kërë edhe kesh e mora një gjokërë ekstra se kena me fëshi se kena mu kënaq të fëshi. Është së dita me shi, nuk e di pëse bashkë sot, se që të ditë u konë shumë mirë koha, e që të ditë, sot ka marrë pak me shi, për më duke të ka me konë shi për disa ditë në vijim. Kështu që në qëta është përshkoj prap atje, të tjërët që janë të punu të lokali, edhe shifemi prap. Yeah, baby. Të dashur miq, kjo që dita e sodit me punë që jam stërlodh, do me thonim lodh ti për shumë, po ja ka vlejt se kena punu mirë edhe kena kry një punë shumë të madhe, bagit madhe. Na i krytëm për sot punët, erdha në banje se bora një tosh, e hej ka loqin zhyllin, edhe tash, kam nëvoj me flej, se është ora 21:20, të me thonë 9:14 për ndryshe.
Ishte knasi edhe sot me bëni video për juve, edhe faleminderit shumë për kohën që keni kalu bashkë me mu, të më po edhe të më njik në këtë video. Mos harroni si të bëni video like edhe subscribe kanalin për ma shumë video, ma shumë challenge, ma shumë ndoni prank, besoj që shumë shpejt me bëni prank. Kështu që, love you!